Vdekja tragjike e yllit të One Direction, Liam Payne, tronditi botën e artit pasi ai u shtua në moshën 31 vjeçare pasi ra nga balkoni i katit të tretë në një hotel në Buenos Aires në Argentinë. Artisti vdiq nga traumat e shumta dhe gjakderdhja e brendshme dhe jashtme e shkaktuar nga rënja, tha zyra e prokurorit të Argentinas. Një autopsi tregoi se lëndime në kokë shkaktuan vdekjen e tij. Në hetimin e kryer, duke përfshirë intervistën e 5 dëshmitarve në një përpjekje për të rindërtuar orët e fundit të muzikantit, tregoi se ai ishte vetëm në kohën e incidentit tragjik. Nga dhoma e hotelit të Payne u sekuestruan substanca që tregonin konsumimin e alkoolit dhe drogës. Sipas raportimeve, policia argentinase ka konfirmuar se Payne u vetvra, duke u hedhur nga balkoni.